Pasi që Kryeministri Kosovës Albin Kurti njoftoi dje se ka urdhëruar Agjencinë Kadastrale të Kosovës që të zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit, bashkësia ndërkombëtare ka mbështetur këtë veprim, të cilin e ka kërkuar prej një kohe të gjatë. Kjo mbështetje për Kurti në këtë rast vjen disa ditë pas kritikave më të ashpra se kur më parë që ndërkombëtarët i kanë bërë ndaj tij në lidhje me vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për ndalimin e dinarit serb për pagë Gesa në teritorin e Kosovës. Fillimisht do ta mbështeste i dërguari special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, dhe një gjë të tillë do të bënte në një konferencë të përbashkët për media me presidenten Vjosa Osmanin Prishtinë. Vendimi për kalimin e pronave të manastirit Deçanit u përshëndet dhe nga zëri amerikan në Kosovë, ambasadori Jeffy Hovenier. Në këtë linjë ishte edhe ambasadori Gjermanisë në Kosovë, Jorn Rod, madje ai e quajti moment historik. Edhe kryesuesi i Komitetit për punë të jashtme në Parlamentin e Gjermanisë, Michael Ruth, këtë vendim e quajti lajm të mirë dhe përgëzoi Kosovën për këtë hap të madh që ai e quajti. Mbështetja për këtë vendim të ekzekutivit nuk mungoi as nga Britania e Madhe. Ambasadori i këtij shteti në Prishtinë konsideroi se një akt i tillë dëshmon guxim politik.